Konsumojeni sa më shumë, zbuloni 5 arsyet përse ky frut është i mirë për shëndetin tuaj. Një mol në dit mban larg doktorin, thot një shpreje vjetër, edhe pse dim që nuk mund të krahasoj mollët me dardhat, ne bëjmë sepse dardhat janë jashtëzakonisht të shëndetshme. Ja 5 arsyet përse duhet të hani sa më shpesh dardha. Dardhat janë të shkëlqyera për zemrën dhe enët e gjakut. Dardha është e mirë për shëndetin e zemrës sepse ka shumë fibra, ato ndihmojnë uljen e kolesterolit dhe presionin e gjakut. Ul shanset e prekjes nga diabeti i tipi 2. Përveç fibrave, dardhat kanë gjithashtu flavonoide dhe acid citric. To të tre bashkohen për të ulur rrezikun e diabetit të tipi 3. Kjo ndodh për shkak të aftësisë së tyre për të rritur rezistencën ndaj insulinës, gjë që e bën të lehtë për trupin të thith insulin dhe glukozë në qarkullimin e gjakut. Dardhat janë plot antioksidantë si vitamin C dhe bakri. Ato kanë antioksidantë të cilat ndihmojnë sistemin tuaj imunitar të funksionojë më mirë, duke ju mbrojtur më mirë nga sëmundjet. Gjithashtu dardhat ndihmojnë të shëroheni më shpejt. Një dardhë mesatare përmban rreth 20% të fibrave që na duhen çdo ditë. Siç mund ta dini, fibrat janë të mira për sistemin tuaj tretës. Fijet në dardha ndihmojnë të pa ndryshuara derisa kalojnë në sistemin tuaj tretës. Një përfitim i kësaj është ushqyerja baktereve të shëndetshme në zor dhe pastrimi zorve nga brënda. Dardhat gjithashtu veprojnë si laksativi but, i cili mund të ndihmojë me kapslikun. Kush nuk dëshiron të ketë një lëkurë të shëndetshme dhe plot shkëlqim, të gjithë apo jo? E po duhet të harroni fillimisht kremrat dhe maskat dhe të filloni të hani sa më shumë dardha. Fibrat e dardhës sigurojnë që niveli i sheqerit në gjak të mos luhatet shumë, duke lënë kolagjenin në lëkurë të pandryshuar. Dardha gjithashtu përmban antioksidantë si vitamina C, vitamina K dhe bakri, të cilat ndihmojnë lëkurën tuaj të mbetet e butë dhe e shëndetshme.